Si pas janë në zbugaj, si një osi shkëllqyri Balkanin, zbulime dhe fundit të regojnë sa agjensit qeveritare serbe, po rekrutojnë luftotarë që dhe luftojnë kra Rusis kondër Ukrajinës. Si pas burime të inteligencës franceze, fillimisht është rekrutuar një gru prej 500 mercenarë serbë. Një njësi serbe, po kryojnë si pjesë divizionit të 106 të gardës aerore të Rusisë. Dërsa luftotar të uaj nga shumë vende luftojnë për të mbrojtur Ukrajinën nga imperializmi rusë, përveç e qenëve të Kadirovit, Serbia do të jetë e vetme që do të ketë njësi ushtarake shtarake komptare në Ukrajinën e pushtuar që do të luftoj pro imperializmit rusë. Bugajski thotë se zyrtarët Amerikanë me naivitet vazhdojnë të marrin me të mirë administratën e Vucic, e cila pretendon se shteti i pavarur i Kosovës është teritori i vetë për Andorak, ashtu si Rusia pretendon se Ukrajinë është trashgimia sa historike dhe kulturore. Një qasi e tilë drisht shkurtur nga Amerikanët nuk e lërgon Serbin nga Rusia, por thjeshtin e nkura jonë Beogradin që do kërsënoj fëqinjë e saj.